Kosova ishte e para që ju gjend pranë Shqipërisë në tragjedinë e tërmetit të 26 nëntorit. Ishin grupet e kërkim shpëtimit kosovar që mundësuan shpëtimin e 10 njerëzve në rënoja. Për heroizmin dhe solidaritetin vllazëror, presidenti shqiptar Ilir Meta vlerësoi me dekoratën e artë të Shqiponjës, task forcën e kombinuar të forcës së sigurisë së Kosovës, njësi speciale operative të policisë së Kosovës, ekipet e zjarfikësve, njësitit K9 të FSK-s, ekipet e korporatës energjetike, njësitit të qetës së shpëtimit minjerës së Artanës dhe asaj të Trepçës. Në fjalën e tij Meta ndërsa nuk kurseu falënderimet për shtetin dhe popullin e Kosovës, tha se tërmeti provoi se themelet e solidaritetit mbar shqiptar janë më të forta se kur. Në këtë betejë të vërtet, tashmë me një bilanc të rënd lufte, Shqipëria nuk mbeti e vetme. Shumë vende mike dhe partnere bën më të mirën e mundur për të na gjendur pranë sa më shpejt të ishte e mundur. Por Kosova ishte e para që u ndodh atje me njëherë në luftën për të shpëtuar jetën e çdo shqiptari në rënojat e katastrofës. Ekipet tuaja nuk ishin atje vetëm fizikisht e profesionalisht, por në radhë parë njerëzisht, vllazërisht e shqiptarisht, duke rrezikuar edhe jetën e tyre për të shpëtuar shumë jetë të tjera. Marrëdhënia jonë me Kosovën është e fortë dhe patundur, si kohë mira ashtu edhe momente dramatike. Kosova ka një zemër bujare. Në këtë fatkeqësi edhe njerëzit më të thjeshtë, edhe me mundësi më të pakta ekonomike, shprehen nga dëshmërinë që dalin krah motra dhe vëllezër shqiptar me ndihmë nga më të ndryshmet e deri në strehimin e tyre, duke ndarë edhe varfërinë e tyre. Frymën e thellimit të bashkëpunimit në mes Kosovës dhe Shqipërisë, kryeministri në detyrë Ramush Haradina i ndau medaljen e Skënderbeut presidentit Meta. Haradina gjithashtu falenderoi të gjithë ata që i dolën në ndihmë Shqipërisë, përderisa tha se ekipet me profesionalizëm kryen misionin e tyre të shenjtë. Në ditët më të vështira, në erdhe në ndim, fëqinjët e parë, por edhe shumë mistier anë e kënë botës. Dhe kjo është një dëshmi që jemi të rështuar në rrugën e duhur, me pacën dhe humanizmin. Pandaj nga Prishtina sot, në emër edhe të poplit Kosovës, dëshiroj me i falenderue për çdo gjë që bënë për ne të gjitha kombet tjera. Duke qenë solidar me viktimat e tërmetit që goditi disa zona për atë durësit, u mobilizuam që kur ma parë shpirti një kombi dhe të bashkuar ja dolem të te kalojmë situatën emergjente. Pasi i qajtëm e i varrosëm njerëzit tanë dashur, tani nis beteja jo në vërtet si një trupi vetëm për të gjallët, të pastrehet dhe gjithë ata që pësuan. Ne jemi unikë që kur ma parë, Kosovë, Shqipëni, veri e jugë, të majtë djathë, pushtetë e opozitë, që të ngrihemi mbi interesat parciale dhe të dalim ndihmë gjithë atyre njerëzve që kanë si zot dhe frikë për të ardhmen edhe për të nesërmen. Presidenti Ilir Meta gjatë vizitës në Kosovë takoi edhe dy familjet e viktimave kosovare të tragjedisë 26 nëntorit, vëllezërit Shemseddin dhe Isa Abazi.